Kjo thuhet që është humbja sa i përket mbështetjes së Federatës Greke. Si parashikoni marrëdhëniet shqiptaro-greke? Pas rastit të Belerit, tashmë Beleri është në Parlamentin Europian, nuk dim nëse do të vijoj me këtë retorik që ne dëgjuam në fjalimin e ti të parë. Unë besoj që është hedhur pas kjo pjesë prej 16-17 muajsh në marrëdhëniet greko-shqiptare, prej momentit kur është arrestuar Fredi Beleri dhe deri në momentin që ai doli dhe u zgjodh për Parlamentin Europian. Dua sikur Tirana dhe Athina, flas më tepër për Athinën se unë jetoj këtu në Greqi dhe dëgjoj më tepër qarqet politike dhe burimet gazetareske, të cilat duan sikur ta hedhin pas sepse u la pas një dhe është ngrirë pak a shumë një marrëdhënia me shtetin shqiptar me dy vendeve tek e fundit nga e cila nuk ka përfitim asnjë palë. Përkundrazi, aq më tepër që një komunitet shumë i madh shqiptar jeton, punon dhe investon madje tashmë në shtetin grek. Pikërisht, janë më qindra mira qytetarë shqiptarë, emigrantë shqiptarë. Janë integruar shumë mirë. Janë integruar në jetën greke, fëmijët e tyre studiojnë në universitetet e vendit. Marrëdhëniet ekonomike midis dy vendeve janë shumë të mëdha. Turizmi ka mijëra qindra makina që kalojnë dy pikat kufitare kryesore midis dy vendeve. Para dy muajsh, më falni, para dy javësh u aprovua edhe konstruktimi i rrugës Kakavi-Janin, që është një prej akseve kryesore të ekonomisë midis dy vendeve, të transportit midis dy vendeve. Pra po investohet edhe në infrastrukturë. Kjo tregon që kjo situatë me Belerin nuk ka ndikuar të paktën në mënyrën e jetesës, në mënyrën e trajtimit të shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Apo jo? Absolutisht jo, absolutisht. Nuk ka pasur asnjë ndikim. Ja, çështja që kërkasin thjesht politikës, pra bëhen për konsum politik. Jo, janë të gjitha për konsum politik. Çfarë do të ndodhë tani që Zoti Rama ka vendosur të bëj fushat në kuadrë të votës së diasporës, ka zgjedhur Greqinë, pritet që në muajin nëntor të jetë në Greqi për takuar shqiptarët që jetojnë dhe punojnë prej vitesh atje. Këtë radhë nuk do të jetë një takim i ngjashëm me atë të majit në Athinë, sepse bëhet fjalë për një fushat të mirëfillt zgjedhore. Është më se normale që Zoti Rama të vijë në Greqi dhe të bëjë fushat për partinë e tij, ashtu siç mund të vijë një prej udhëheqësve të opozitës. Kjo ka ndodhur edhe me sa mbaj mend edhe zoti Mitsotakis ka shkuar në zonën e minoritetit para zgjedhjeve parlamentare të vjetshme dhe ka bërë fushat, pra është mëse normale. Sa i përket rastit të shqiptarëve në Greqi, padyshim që e mirë presin. Duhet ju them, Floris, se edhe flas këtu në emër të emigrantëve që njoh dhe i kam në kontakt ditë për ditë, që dëshira e një emigranti ka qenë dhe është gjithmonë të jetë pjesë aktive një grupi, të i përkas dikujt. Dhe gjatë gjithë këtyre viteve, sidomos në Greqi, po dhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, emigrantët shqiptarë kanë qenë një diçka e veçuar. Ai procesi i zgjatur, i tejzgjatur, me ai kalvari mundimshëm për të siguruar lejet e qëndrimit. Dakor, ato vite kanë kaluar. Vërtet, disa kanë marrë në shtetësin, gati më shumë se gjysma, dhe votojnë në vendet ku ata jetojnë dhe konkretisht edhe këtu në Greqi. Vërtet, disa të tjerë vinë aty, sidomos nga Greqia, sepse i lidhin kufi toksor dhe vinë më shpejt se dikush nga Italia, po nga Gjermania, po nga Anglia, dhe vinë dhe votojnë atje për zgjedhjet shqiptare. Për të qenë pjesë e shoqërisë shqiptare, ky ligj që u aprovua nga Parlamenti Shqiptar, konsiderohet historik, sepse i bën ata pjesë të kësaj shoqërie. Pa tjetër, integron më tepër. Pikërisht, pjesë në vendimarjen për të zgjedhur këtë qeveri duan dhe si duan që ajo qeveri të qeverisë. Pra, është një arritje historike ligji për votimin e emigrantëve, ligji për diasporën. Dhe këtu, lufta politike duket se deri tani, flas, është fituar nga partia socialiste. Dhe pse them këtë? Sepse kanë shumë vite që ata qëndrojnë pranë emigrantëve, kanë shumë vite që i përkrajnë, i dëgjojnë zërin e tyre, kanë strukturat të partijë socialiste këtu, ku punohet me shumë seriozitet. Dhe pa diskutim që ka dhe rezultat, se
dhe padyshim që ka dhe rezultat. Vizitat e të majtëve këtu janë kaq të shpeshta dhe më kryesore nga të gjitha që nga gjithë kryeministrat që ka pasur Shqipëria, padyshim konsiderohet historike mitingu i Edi Ramës para disa muajsh në Athim. Domethënë të themi atë që pavarësisht se klasa politike greke nuk e priti shumë mirë këtë. Pavarësisht, ajo është një çështje tjetër, megjithatë ka një pjesë të klasës politike e cila ka thënë që okay, erdhi të takoj bashkëdetarët e tij, ka bërë një miting elektoral, ka folur. U lexua si një provokim ose si një kashillëk aso kohë tubimi i Ramës në zemër të Afinës? Gjithmonë ka zëra që e shikojnë një gotë ose gjysmë të zbrazur ose gjysmë të mbushur. Ka pasur një pjesë padyshim edhe të politikës dhe të shtypit grek, të cilët e kanë quajtur një provokim se si mund të vinë një udhëheqës shqiptar këtu të ngri flamurin kuqezi, të flasë e tjera tjera. Por një pjesë tjetër e shoqërisë ka parë mëse normale atë miting. Pikërisht ishte një moment historik dhe ky është ai momenti që ka 33 vjet emigrimi shoqëria shqiptare dhe më në fund ka atë votën e saj. Prandaj dhe diskutohet më çështja e vetos për të mbetur pak tek marrëdhëniet shqiptaro-greke. Ne e dimë se çfarë ndodhi me rastin në Beleri dhe ajo që më ka bërë përshtypje vetëm pak ditë më parë gjatë një konference të kryeministrit grek Mitsotakis, ai buri në pa çështjen e pronave. Çështja vetos nuk ishte artikuluar më parë në mënyrë kaq të drejtë për drejtë të paktën. Çështja vetos nuk thuhet drejt për drejtë çështja vetos. Thuhet një paralajmërim, domethënë un flas tani. Jo, i referohen pronave. Duke ju referuar pikërisht, duke ju referuar edhe fjalës së zotit Mitsotakis, edhe fjalës së ministrit të jashtëm para zotit Mitsotakis që ka folur se nuk do të harojë Athina atë që ndodhi me Fredi Belerin dhe Athina do të jetë gjithmonë pranë minoritetit grek për sa i përket të drejtave të tyre dhe të drejtave të pronës. Është një çështje që gjithmonë Athina e ka ngritur, nuk është se e ngriti sot pas rastit të Fredi Belerit. Gjithmonë Athina ka qenë që ne do të qëndrojmë pranë minoritarëve të grek të Shqipërisë dhe duam t'i përkrajmë ata për sa ju përket të drejtave të tyre, të drejtës së vetë referimit, të drejtës së vetë përcaktimit dhe të drejtës së pronës së tyre. Është një prej kërkesave kryesore të gjithë qeverive greke në pra ky është një pretendim edhe për t'i sheshuar marrëdhënien, le të themi. Pra një lloj kushti, në një lloj kushti. Aleksandër, unë të falenderoj shumë për të gjitha informacionet, detajet dhe opinionet që ndave me ne në Breaking, gjithmonë në kënaqësi biseda me ty. Ju faleminderit edhe unë ju uroj gjithë mirë. Ditë të mbarë.